të nderuar prinder, të nderuar profesor, të nderuar misafir dhe pjesmarës, sot, më ditë e torë, jemi mbledhur këtu për të kremtuar patronatin e 4 të shkollës së mesme komunale Naser Ademi. E fton të merë fjallën drejtori i shkollës së mesme zotri Rahim Kasami. Të dashur nxënës, të nderuar prind, të nderuar profesor dhe drejtor të shkollave të fillore ose të ndryshme. Përfaqësues komunal dhe i nderuar zotrin Neseti në emër të kryetarit të komunës. Të nderuar koleg nga Koçani, shkolla e mesme Lupçe Santov. Isto taka. Isto taka vo moje ime i vo ime të naučilište. И но имете на професорите во училиште, ги поздравуваме гостите од Кочани, посебно част директорот од средно училиште Лупче Сантов. На емен тоа деци со школа со месме комунале, него ти иде на емен тим персонал, ју фалементерој пор пјесмарјен тоа едно манифестимин е патронатит тоа школа сон. Фјала патронат e ka kuptimin e fjales ditlindje dhe si zakonisht në për ditlindje uron jetë të gjatë, andaj edhe ne si udhëtësi e shkollës urojmë që kjo shkollë të vazhdoj të frimoj me shekuj me qëllim që tu shërbejmë gjithë generatave të reja sepse ata janë pasarësit tanë dhe ata do të vazhdojnë rrugën e arsimit. Faleminderit, urime edhe njëherë urime. Ju faleminderit të nderuari drejtor. Në vazhdim e ftojmë drejtorin e shkollës së mesme Lupçe Santov Koçan që të merë fjallën për shëndetse. Gopokanuva me direktorët në srednjo të uqilishte Lupçe Santov Koçan i dazazë me zborë. Mërdite. Мојето скромно познавање на вашиот јазик никако не смеја да биде пречка за нашето пријателство. Јас ви благодарам за поканата, посебна чест и задоволство ми е да ве поздравам, да ви го честитам патрониот празник од моје лично име и од името на сите вработени ученици во Средното општинско училиште Лупче Сантов, со кое што остваруваме извонредна соработка. Благодарам. За жал, не можеме да се гледаме почесто, меѓутоа на вакви значајни настани се кое задоволство и чест на ваша покана да присуствуваме. Се надеваме дека во близка иднина ќе можеме да ве угостиме во нашата средина, како директорот со стручниот тим, професорите и учениците во вашето училиште. Уште еднаш, моите најискрени честитки по повод патрониот празник на вашето училиште. Për kontributin e dhënë në gara rajonale dhe republikane në futsal në vendin e tretë në nivel shtetror, undahen mirënjohjet. Profesor Amir Veliu. Profesor Elgadav Begjeti. Për kontributin e dhënë në prezentimin e shkollës në nivelin shtetror Trash Fashion Macedonia, të cilët fituan vendin e ditë në nivel shtetror, profesor Denis Haliti, profesor Jusuf Halili. Profesor Ferit Haliti. Dhe Besmir Selami. Për kontributin e dhënë në aktivitetet shkollore dhe profesor Sherif Mustafa.
Хайде, време, време. Време, време да не. Në vazhdim të të dëgjojmë recitalin kushtuar dëshmorit Naser Ademi të përgatitur nga nxënësit Njaftima Ademi, Nebiqe Erimi dhe Julinda Imeri. Naserit nuk i rrim të shpirti, që të mos i bashkohet këti konflikti, të falë të gjakun e ti, si kujtim për shqiptari. Gjokës shkëm, si shidjet, shkoj Naserit, ndëroj jet, trimi cili luftoj me nderin e ti, që gjaku i ti të jeti pashkryer në për të gjithë shqiptari. Ah, toke shenjë të fëmijeve të mi, të përshëndes me fat lirin, të përshëndes të jesh krenare, sepse unë s'do t'jem me ty, e ti do mbetesh përjetësi shqiptare. Kur ta shih një përmendore, dale fjallën, para ti i riga ditur, me dorë në zemër, të gjithë t'ju falen, se ai është vetë atë dheu, ai është vetë rimëria, jetë e Naserit ka vullu në gjakut, ai është vetë liria. Emrin e ti du t'a shkruajmë me shkronja të harta, që t'a mbajnë mend shumë gjenerata, të mos harohet kur e t'a mbajmë në zemër, i gjithë populli të mos e haroj këtë emër. Sot, më dytetor, përkujtojmë Naserin dëshmor, i rënë në korik 2001, shkolla jonë mban emrin e ti. Ne si nxënës jemi krenar, të përkujtojmë dëshmorët tanë, por me punë dhe mësim, do të mbajmë atë bremtim. Ne gjithmon do të krenohemi me ty, o Shqiponja e Liris. Shtojmë në skenë zënësen Albina Mehmeti për të lexuar esen, të rinjët pyesi. Të rinjët pyesi. Ndo njëherë, jeta në duke si një trëndëfil i kujtë që ka qelur në mes të kopshtit. Ndo njëherë, në duke si është një pik helmi në hapsir, e cila së shpejti dhe të përhapët në për të gjithë botë, ku mëse shumë të dhe të vrapojnë kahri një ajo. Udhëtimi më i madhë është udhëtimi që njëri u bënë drejt vetës. Nëse jeni gati, kjo udhëtim do që drejton atje ku ju dëshironi. Duhet pasur parasysh se gjatë këtij udhëtimi, për ditët më të lumtura të së ardhmes, do të kemi shumë sakrifica, sfida, kurthe, nga të cilat në shumicën e rasteve do të përballoheni me humbje. Kjo humbje për ne nuk do të thotë përfundim, por do të thotë zbulimin një sekreti për të gjetur një rrugë ku do të shëndris edhe në ditët më të errëta të jetës sonë. Rinia është begatia më e çmueshme një popull. Një kom pa rini të shëndosh nuk ka të ardhme të ndritur. Gjithmonë është thënë se rinia është e ardhmja një shoqërie. Dhe në duart të tyre do të mbartën përgjegjësitë dhe obligimet për të udhëhequr, edukuar, zhvilluar dhe për të dërguar përpara bashkësinë njerëzore. Është aktuale edhe modës që moshatarët tonë pjesën më të madhe të kohës e kalojnë nëpër kafeteri dhe web faqe sociale, që sjellin vetëm humbje kohe.
Por si nuk je vjen dërman, se koha ne kemi flori. Dhe, se akrepa të orës dhe vizin si të pamëshishme. Ecim për para si ku nuk dim fjallën këthim. Ashtu si qëton disa vargje të rilinda si ta na im frashmi. Koha zvjen pasteje, ti ik pasar. Është një rim, sepse edhe një pjesë rinison kam filluar të humbe në labirint, duku u bërë të mvarun nga substancat narkotike dhe alkoholi. Shpresoj se një ditë do të zgjohemi nga kjo ndër realë. Dua që tani kur të flasë të më kuptoni të gjithë, sepse së pari flasë për vete e pastaj për ju. Rini e çmuar, dritu në mëndje, bota është jona dhe gjurëm të pavdekshme. Si që në gjurëm rilinda si tanë, e ne sot krenohemi nga vepra dhe sakrificat e tyre. Duhet të bëhemi zoti i pendës dhe i libri, për të qenë të barabartë me moshatarët tonë perëndimorë. Ne jemi e nesër një populli tonë, e nesër me kryohet sot. Nuk do të ofrojt rast tjetër, sepse ko është e vetë në gjë që nuk përsëritet. Nuk do të kemi rast tjetër. Tani radhën e ka poezia kushtuar maturantëve recituar nga nxënës Gjeneta Osmani, Zeqia Haliti dhe Arjeta Imeri. Lullet e vjeshtës po thahen, shokët e shoqet po ndahen. Shoqëria është veç një aventur, nxënësit e klasës nuk harohen kur. E bukur është jeta kur buzëqesh lumturia, po më e mirë është vdekja se ndarja nga shoqëria. Katër vite duke u gëzuar, katër vite duke u parë, erdhi fundi për të ndarë. E dini se jeta me fasina premton? Por jeta shkollore shumë shpejt mbaron. Ata emra që në banka i shkruam, ato detyra që në mure i kopjuam, ato fjalë që njëri tjetrit i tham, ato grindje që ndonjëherë i bëm, ato ikjet nga orët më fundore, ato brikma në për koridore, ato gëzime, ato hidhërime, të gjitha këto në klasën time. Katër vite të bukura aty i pata, aty qesha e aty qava. Tani, dal nga dal, fundi po afrohet, është e vështirë për duhet të pranohet. Të gjitha këta aty i kemi kaluar, dhe kur në jetë nuk kemi për t'i haruar. Ki viti bukur të gjithi gëzon, për neve maturantve shumë na piklon. Me dit muri me treguar, se sa banka janë shkatruar. E sa testit janë kopjuar, e sa syt kanë lëtuar, e sa nxënësit nga ora kanë shkuar, sa gjëra kanë dalë nga çanta, lam të mirë maturanta. Programin e përfundoj me këngën Gjamatani Via Via, përgatitur nga nxënësi, Radif Arslani, Gjenisa Dervishi dhe Amar Recep. Thank you.
Shqipëria, muslimane, Shqipëria. Ramadani bia bia, është Kosova, Shqipëria. Resim zemën Shqipëria, muslimane, Shqipëria. Shqipërin, ka për cil një drinjizi, i te unisën për me arde, por si vaja e drinjit varde, te unisën për me arde, por si vaja e drinjit varde. Ramadani bia bia, është Kosova, Shqipëria, dhe si zemën Shqipëria, dhe si përfundim të të dëgjojmë për fasin e përgatitur nga nxënës 84-2. Ne sot, më ditën tonë, përkujtojmë ditë ligjin e ikonës tonë të kujtëstarisë, profesorit Fatmir Rakipi. A i cili nuk në praktisë edhe kur kemi momente më të vështira. Ti në mbetesh gjithmonë në mendjen tona. Fjalët që i thua, këshilla që na jep. Gjithë ki sukses një ditë të ndërë si një drikë në fund të erësirës. Nëse një ditë do të arrijmë majet, nuk do t'i harrojmë rrugën që na plotësua gjujnë dëruari profesor Fatmir Rakipi. Dhe kjo është urimi jonë për dignitjen tënde, e cila kur nuk mund të shlirë nga kjo botë. Me shumë dashuri dhe respekt, nga klasa e 4D për ju, urim e ditëlindjen! Ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj, shihemi në manifestime tjera.